thonë që shtëpia një njeriu është aty ku ai ndihet më rehat. Mund të jetë një shtëpi afër plazhit, një varkë që lundron në oqean, ose një shtëpi e vogël në peme. Shtëpia mund të jetë ashtu siç ju e dëshironi. Është vendi juaj ideal që shkoni të pushoni pas një dite stresuese. Është një vend që ju doni ta ndani me të dashurit tuaj dhe vendi ku kërkoni të shkoni kur gjërat bëhen tepër të ngarkuara. Edhe pse disa prej nesh kanë shtëpi mjaft tradicionale, ka njerëz në botë që janë treguar shumë krijues në lidhje me konceptin e shtëpisë. Sot do të shohim 10 shtëpitë më të pabesueshme dhe që ju nuk e dinit se ekzistonin. Nuk e keni idenë se çfarë mund të bëni për të shfrytzuar hapësira të vogla, të mëdha në majë të shkëmbinjve ose në ujë. Na ndiqni deri në fund për të parë disa nga shtëpitë më të veçanta dhe të cilat ju nuk e dinit se ekzistonin. Nëse mendojmë për shtëpi që rrethon nga uji, na shkon mendja për varka ose shtëpitë në ishuj. Shtëpia e parë e kësaj liste gjendet vërtet në mes të ujit, por më e rëndësishmja është se ngrihet mbi një shkëmb. Ajo ndodhet në lumin Drina në Serbi. Kjo shtëpi tërhoqi vëmendjen e njerëzve pasi u publikua në shtypin e huaj. Nëse mendoni se është impresionuese të kesh një shtëpi mbi një shkëmb, prisni të dëgjoni historinë pas saj. Ndodhi në 1968-ën kur një grup miq u mblodhën duke notuar kundër rrymës në lumin Drina dhe vendosën të pushonin në majtë të një shkëmbi. Ata u vranë në përcepat e mprehtë të shkëmbit dhe shkuan në breg për të marrë disa dërraca në mënyrë që të krijonin një ndenjëse më komode. Pas kësaj, ato vendosën t'i vinin dërrasat vertikalisht që t'i përdornin si mbrojtëse nga dielli. Dhe pak nga pak, djemt hodhen edhe idenë të ndërtuarit një shtëpi në majtë atij shkëmbi. Tani shtëpia është një nga vendet më të bukura në Serbi. Është një vend ku mund të lidhesh me natyrën, të shijosh pamjen e lumit dhe pyllit përreth. Ju thash se do të kemi disa shtëpi shumë të ngushta në këtë listë. Kjo që po shihni është shtëpia Keret, më e ngushta në botë. Ajo u ndërtua nga Jacob Seseni, një arkitekt polak, i cili thot se kjo shtëpi është vetëm 122 cm e gjerë. Edhe pse duket shumë e ngushtë, është i veçantë fakti se çdo hapësirë është shfrytzuar në maksimum. Sipas Sesenit, çdo mobilje është bërë me porosi për të përshtatur në hapësirat e ngushta. Shtëpia është ideuar vetëm për një banor, për shembull për ndonjë që pëlqen të punojë nga shtëpia ose ndonjë shkrimtar që kalon shumë kohë vetëm. Nëse ngjit një palë shkallë, futesh direkt në dhomën e studimit dhe tualet. Disa shkallë më të vogla të çojnë në dhomën e gjumit. Për çfarë mund të ketë nevojë më shumë një shkrimtar? Edhe pse është shumë e ngushtë, shtëpia është vlerësuar si shumë e rehatshme. Kush e mendonte se mund të ndërtojë një shtëpi në atë sipërfaqe të vogël? Ishte planifikuar të funksiononte vetëm për 2 vite, por shtëpia vazhdon të jetë një ikon dhe destinacion i shumë turistëve në Varshavë. Ka shumë shtëpi dhe hotele në përbot që janë ndërtuar duke e marrë frymëzimin nga personazhi Hobbit. Veprat fantastiko-shkencore të shkrimtarit Tolkien pati impakt kaq të madh tek njerëzit sa u reflektua edhe në stilin e ndërtimit të shtëpiave me detaje nga vepra e tij. Shtëpia e Hobbit që kemi në këtë listë ndodhet në Wales. Ajo është e rehatshme, e ngrohtë dhe ekologjike. Impresionues është fakti që shtëpia u ndërtua brenda 4 muajve dhe me koston për 6.000 dollarësh. Shtëpia gjendet mbi një kodër e veçuar nga betonizimi i qytetit. Simon Dale, pronari kësaj shtëpie bashkë me familjen, bën disa përshtatje në mënyrë që të jetonin rehat dhe pa i munguar asgjë. Brendësia e shtëpisë është pothuajse e gjitha nga druri i lisit, duke u ndërtuar me gur dhe kasht. Ndoshta mund të themi këtyre djemve të ndërtojnë sa më shumë shtëpi të tilla sepse duken shumë të rehatshme. Kush nuk do të donte të jetonte në një shtëpi që duket sikur ka dalë nga një skenë filmi? Uji rrjedhshëm në shtëpi merret nga një oaz i vogël që ndodhet aty pranë, kurse ngroja e ujit mundsohet nga panelet diellore.
për shtati të bukur apo jo. Si do t'ju dukej sikur në vend të mureve në shtëpi të kishit vetëm gjama? Privatësia do të ishte një shqetësim, por do t'ju hynte më shumë ndriçim natyral. Për një projektues në Tokyo, kjo ide e çmendur u kthye në realitet dhe ndërtoi ato që quhet sot shtëpia prej xhami. Siç e thotë edhe emri, shtëpia është e rrethuar e gjitha nga xhami dhe struktura është e ngjashme me shtëpitë që ndërtohen në pemë. Për të hyrë në përdhoma duhet të ngjitesh dhe zbresësh disa shkallë. Kjo shtëpi trekatshe prej xhami duket si versioni më i moderuar i shtëpisë në pemë. Nëse kaloni aty afër, nuk mund t'i shpëtoj pa e vënë re. Shtëpitë japoneze në fakt janë shumë të veçanta në krahasim me shtëpitë e vendeve të tjera. Por kjo shtëpi sidomos dallon ndër të tjerat. Kur shkon për ecje ose shëtitje në përpyje, mund të jeni hasur me vende që ju kanë bërë përshtypje dhe keni dashur të ngrini një çadër dhe të rrini një farë kohe. Ndonjëherë ai vend mund t'ju ketë mbetur në mendje dhe keni dashur madje të ndërtoni edhe një shtëpi aty rrotull. Diçka e tillë ka ndodhur në Pensilvani, ku një arkitekt ka ndërtuar një shtëpi në një ujvar. Ndoshta ju bën përshtypje fakti se si dikush ka ndërhyrë në një peizazh kaq të bukur për të bërë një ndërtesë, por prisni pak. Kjo shtëpi nuk e prish harmoninë e peizazhit asaj zone dhe madje ujvara bashkë me shtëpinë është marrë në mbrojtje nga UNESCO. Arkitekti që projektoi shtëpinë ishte Frank Lloyd. Më parë, vendi përreth ujvarës ishte një kamp veror ku familja Kaufman, që kishte edhe pronën, kalonte pushimet. Ishin ata që kontaktuan arkitektin për të ndërtuar diçka të bukur rreth ujvarës. Tashmë shtëpia e tyre e re fshihet në përpyll dhe nëse nuk e sheh me vëmendje mund të mendosh se edhe shtëpia është pjesë e natyrës. Shtresat e formuara naturalisht në tokë shërbyen si një bazë e fortë për të ndërtuar shtëpinë me materiale të përshtatshme me ngjyrat e tokës për ta bërë sa më të kamuflueshme me pamjen. Projekti i shtëpisë u ndërtua në mënyrë të tillë që as edhe një pemë të mos shkulej nga vendi ku ishte, në shenjë respekti për natyrën. Sot mund të planifikoni një tur për të parë këtë shtëpi dhe madje duhet ta përfshini në listën e bukurive që duhet të shihni nëse shkoni në Pensilvani. Me sa duket aeroplanët nuk janë të përdorshëm vetëm për të shkuar nga një oqean në tjetrin, por mund të bëhen edhe shtëpi mjaft funksionale. Kur ky aeroplan filloi të mos funksiononte mirë, u çua në Costa Rica dhe u shëndërrua në një shtëpi me dy dhoma me një pamje të mrekullueshme të oqeanit dhe të pyllit të dendur. Bruce Campbell, pronari i kësaj shtëpie, na tregon se puna për të shëndërruar në projektin final është akoma në progres. Ai thot se është krejtësisht normale të transformosh një aeroplan në një shtëpi. Ai vetë kalon 6 muaj në Costa Rica dhe 6 muaj të tjerë në Japoni, ku po planifikon të ndërtojë një tjetër shtëpi aeroplan. Do të ishte shumë bukur të kishim më shumë shtëpi të tilla vërdall, apo jo? Vazhdojmë me shtëpinë tjetër të listës tonë, e cila është ndërtuar në një kullë sahati në një nga vendet më ikonike të Shteteve të Bashkuara, në Brooklyn në New York. Si përfaqja për 650 metra shkatror, është kthyer në një nga shtëpitë më të shtreta në të gjithë New Yorkun. Në fillim në 2010-ën, kur u nxor fillimisht në treg, u listua me vlerë 25 milion dollar. Vit pas viti vlera e saj u ul, duke u shitur më në fund për 15 milion dollar. Nga shtëpia mund të shohësh një pamje spektakolare të Manhattanit, Brooklyn dhe Queens. Këtu kemi një shtëpi tjetër të frymzuar nga kukullat dhe filmat që shohim nga ekrani. Ndoshta disa për jush nuk e mbani mend këtë serial vizatimor, por ishte shumë i famshëm në fillimet e tij. Aty tregoi për aventurat e një familjeje që jetonin në epokën e gurit. Nëse nuk e keni parë akoma, duhet t'i jepni një sy. Disa madje u fiksuan aq shumë me këtë serial kukullash saqë vendosën të ndërtonin një shtëpi të ngjashme me të tyrën. Rezidenca ndodhet në Hillsboro, Kaliforni dhe madje qëndron e hapur për vizitorët dhe turistët. Nuk ka asnjë mundësi t'ju shpëtoj pa e parë nëse i kaloni aty afër.
Jashtë shtëpisë ka dhe disa statuja dinozaurësh në përputhje me epokën e gurit në të cilën jetonte edhe familja filmit vizatimor. Në 2019-ën disa fqinjë mblodhën dhe I kërkuan pronarit të hiqte statuja të dinozaurëve sepse besonin se I prishte bukurinë dhe shtëpive të tjera aty rrotull. Njerëz pa shije me sa duket. Gjithsesi këta fqinjë zevzek nuk ja arritën qëllimit. Florence Feng, pronari I rezidencës, do të bëjë çdo gjë që mundet për ta mbajtur të pacënuar pronën e tij. Ndoshta me kalimin e kohës edhe fqinjët do të mësojnë ta pranojnë shtëpinë ashtu siç është. Fotoja që po shihni mund t'ju japë përshtypjen e një objekti të ndërtuar në ujë. Deti mund të jetë qetësues dhe frymëzues për shumë njerëz, kështu që pse mos të jetosh aty? Nëse kërkon për shtëpitë më të veçanta të ndërtuara ndonjëherë, do të hasni edhe këtë që po shihni tani. E quajnë kali I detit lundrues. Është një shtëpi në Brigjet e Dubajit. Shtëpia ndodhet në një grup ishujsh të ndërtuar nga njeriu që quhet Europë, të cilat janë pjesë të një grupi më të madh ishujsh që quhet Botë. Secili nga këto ishuj të vegjël janë versione të ngjashme të qyteteve të ndryshme të botës. Shtëpia Kali Detit është pjesë e ishullit Britania e Madhe. Aty mund të shijosh gjatë gjithë kohës tinguj qetësues të valve dhe pamjet magjike të oqeanit. Në katin e poshtëm të shtëpisë mund t'ju duket sikur jeni realisht në fund të oqeanit, sepse mund të shihen të gjitha bimët dhe peshqit ekzotik që jetojnë aty. Kujti në vëjitet një kopësht me pemë kur mund të kesh alga dhe bimë në nujore? Me që kjo ishte shtëpia parë këti loj dhe pati sukses të madhë, po ndërtojnë edhe shtëpit të tjera po të këti loj. Me sa duket Dubai është një hap më përpara përsa I përket konceptit të shtëpive. Kjo metodë do të na hynë në punë për vendet ku ka përmbytje të vazhdueshme. Në fillim ju thash se do të shihni shtëpi që nuk do ta besoni se ekzistojnë. Kjo është njëra prej tyre. Shtëpia në formë veze ndodhet në Kinë. Kjo vepër e bukur arkitekturore u bë si në formë proteste për çmimet e rritura të shtëpive në Kinë. Kur ky djalë nuk mundi të gjente një shtëpi me çmim të përballueshëm, ndërtoi shtëpinë e tij në formë veze. Dhe çfarë mund të nevojitë tjetër nëse ke një shtrat për të fjetur dhe një çatim mbi kokë? Djali madje ka instaluar dritat dhe ka marrë disa libra për të studiuar. Impresionues është fakti që e gjithë shtëpia ka kushtuar rreth 960 dollarë. Shtëpi e bukur apo jo? Kjo video na tregon se nëse ne kemi dëshirë dhe jemi të përkushtuar, mund të ndërtojmë një shtëpi kudo. Për sa kohë që nuk shkelim rregullat e privatësisë dhe pronës private. Po për ju, cila ishte shtëpia më e bukur në këtë listë? Na tregoni në komente.